Përshëndetje, sot do të njihemi situatën e koshjerës më të dobët të parkutim që e kemi parë dhe në videot e kaluara. Linkun e videove të kaluara do ta gjeni në komentin e parë. Ndërhyrja sotme do të jetë shumë e thjeshtë. Do të gjejmë mbretëreshën për ta ulur në katin e parë dhe do të vendosim diafragmën. Për të vendosur diafragmën mund të ndjekim disa mënyra, por mua më pëlqen mënyra ku nuk shqetësoj mbretëreshën. Domethënë, e gjej mbretëreshën dhe e kaloj së bashku me kornizën në katin e parë dhe vendos diafragmën. Dikush që ka shumë koshere nuk mund të humbasë kaq shumë kohë duke gjetur mbretëreshën, por fare thjesht mund të shkundi të gjithë kornizat e katit të dytë mbi koshere, vendos diafragmën dhe mbaroj. Por kjo metodë shqetëson mbretëreshën dhe ka rrezik dëmtimi. Vendosja e diafragmës ka të mirë që kufizon mbretëreshën në katin e parë me pjelljet e saj dhe në katin e dytë bleta vendos vetëm mjaltin. Në këtë mënyrë, kur ne marrim mjaltin, nuk dëmtojmë pjelljet. Një mirë tjetër është që mbretëresha gjatë kullotës kryesore nuk duhet të pjelli shumë sepse do të harxojë shumë punë dhe nektar për të rritur larvat. Gjatë kullotës kryesore, mbretëresha duhet të pjelli sa më pak dhe kolonia të fokusohet tek mbledhja e mjaltit. Për këtë arsye, bleta duhet të përgatitet e fuqishme gjithmonë përpara kullotës kryesore. Nuk po flasim për këtë koshere sepse siç u thash është më e dobta, por gjithsesi ka gati dhe 20 ditë kohë për të mbledhur nektar dhe mjalt. Shpresoj të paktën t'i arrijë mesatarës. Në këtë koshere unë kam përdorur metodën e zgjerimit në kolon, që është një metodë zgjerimi e veçantë që unë kam përdorur, që bleta të mos hyjë në ethet e rojitjes dhe kjo blet nuk ka hyrë në ethet e rojitjes asnjëherë. Videon e kam postuar disa ditë më parë, linkun e videos do ta gjeni siç u thash tek përshkrimi i videos ose tek komenti i parë. Kam ardhur dhe një herë tjetër në këtë koshere ku e kam plotësuar me të gjitha kornizat me 19 gjasej. Unë zakonisht në katin e dytë vendos 9 korniza në mënyrë që bleta t'i zgjeroj hojet dhe të priten sa më lehtë me thikë. Edhe pse kjo koshere besoj do ketë pak të vështirë të bëj aq shumë mjaltë sa për t'i zgjeruar hojet, por gjithsesi do e provoj. Kontrolloj një herë pa humbur kohë katin e parë me shpresën që mbretëresha do të jetë aty. Po ju bëj një përshkrim të thjeshtë të gjitha kornizave. Korniza e parë ka pjellje të dalë dhe mbretëresha ka mbushur me vezë dhe larva. Korniza anësore e ndërtuar plotësisht por me pak mjalt, korniza numër 3 gjysmë e ndërtuar, korniza e 4 me pjellit e vulosur, e 5 me pjellit e dalë dhe mbretëresha ka pjell përsëri, e 7 ndërtuar pothuajse plotësisht, korniza e 8 me pjellit e vulosur dhe të re, korniza e 9 gjysmë e ndërtuar dhe korniza e 10 me mjalt dhe polen. Nuk e gjeta dot mbretëreshën në katin e parë, tani duhet të jetë gjetur patjetër në katin e dytë. Shikoj edhe një herë kornizën që kam lënë jashtë, por asgjë. Kalojmë një herë për të parë katin e dytë. Korniza e parë e katit të dytë është e re dhe ka pak mjalt. Korniza e dytë është pothuajse plot me mjalt. Korniza e tretë e sapo filluar me të ndërtuar, është ndër kornizat e fundit që unë kam futur. Korniza e 4 ka pjellje të re dhe të vulosur. Duke qenë se ka pjellje të re, shikoj me vëmendje sepse mbretëresha duhet të jetë në këtë kornizë. Dhe ja tek e gjeta. E gjeta mbretëreshën më në fund. A e shikoni? Kjo është një mbretëreshë e gushtit të vitit të kaluar. Është ndarja e fundit që unë kam bërë. Për racën duhet të pyesim specialistët. E vendos me njëherë me gjithë kornizë në katin e parë dhe në katin e dytë do sjell një kornizë me pjellje të vulosur plotësisht. Kur vendosim diafragmën,
Gjithmonë në katin e dytë duhet të vendosim vetëm pjellje të vulosur plotësisht, sepse nëse është e hapur, bleta mund të krijojë çibuk. Bletët në katin e dytë ndihen disi pambretërisht, ndihen si jetime dhe fillojmë njëherë ndërtimin e çibukëve. Vendos të gjitha kornizat me pjellje të hapur në katin e parë dhe vendos diafragmën. Diafragma plastike, duke qenë se është më e lirë se sa ajo metalike, por gjithsesi është e mirë. Tani në katin e dytë do të riorganizoj të gjitha kornizat, ku kornizat me pjellje të vulosur do I vendos në qendër të kosheres. Janë 3 korniza me pjellje në katin e dytë dhe kornizat me mjalt do t'i vendos në ansore, ato të gjysmë të mbushura anës tyre dhe kornizat që janë të pandërtuara plotësisht do t'i vendos në të dy anët e pjelljeve. Shpresoj që të marr sadopak mjalt nga kjo blet, nëse jo do e ndaj të gjithën, me shtesat e reja që do bëj pas datës 15 qershor. Kornizat I le pak më shumë hapësirë se zakonisht nga njëra tjetra, siç u thash, sepse u vendos në end. Ja dhe korniza e pandërtuar në krahët e pjelljeve. Ju falenderoj për vëmendjen, nëse dëshironi bëni subscribe për më shumë video të tjera. Mirupafshim dhe shihemi në videon e ardhshme.